Ok, jemi rikthyer në studio, jemi rikthyer në pjesën e gatimit pas këtij flesh informativ i cili me thënë të drejtën është i pleshur për ngjarjet që na sjell her pas here. Jetojmë në një vend të çuditshëm ku jeta ka filluar të ketë shumë pak vlerë. Ok, atëherë rikthejmë vëmendjen tek kuzhina me zonjën Vjollca. Unë po bëj gati një pjatë sepse po realizojmë recetën e parë. Jo, jo, është herë ta kam. Apo është herë? Okej, okay, mirë, shumë mirë, në rregull. E lëm atë pjatën se na duhet. Tani vazhdojmë edhe me recetën e dytë. Po, patjetër. Dhe do të shohim, duan çik tiganin. Ja, tiganin kam gati. Tigani. Po. E vendosim këtu. E vendosim siç e pat, unë më parë kisha vendosur patëllxhanët në ujë me krip. Të gjithë e din këtë, s'është në një gjë e re. Që ujë me krip, po, që më të mos oksidohen, si që shikoni, ato kanë ruajtur në gjyron e tyre, dhe derdhim, i kalojmë një qik në letër, që mos ketë shumë ujë kur të vendosim këtu se ataj, shpërte. Digjemi për vete, dhe do t'i skuqim, do t'i skuqim, duke i alternuar më pas, edhe pas i t'i skuqim, unë gjithmonë i kalojmë një letër kuzhinë. Mirë është pak, sepse duke qenë se janë pak si spungjerë, Po nuk e dia do kemi kohë për këtë punë. Ja ta shoh. Ë do filloj nga puna, ja. Po, do vendos një patogjan, e ta shoh sa të filloj. Sa të filloj të ngrohet vaji. Megjithatë edhe regjia në këtë moment do na ndihmoj me grafikën për këtë recetë të dytë. Për shembull ty mund ja filloj. Mund të jap ja një punë? Mund më jep sa të duash, vetëm sa ta lexoj këtë. Po. Pra do bëjmë tani në këtë pjesë tjetër të programit një sallatë verore me patogjan, e do na duan 2 patogjan. Duhen 200 gram djath i bardh, 4 domate mesatare, 1 qep, 4 febi hudhur, krip, uthull, vaj ulliri. Tani, në djathin, djath i bardh ju mund ta zgjidhni sipas dëshirës tuaj. Zonja Vjollca sot ka zgjedhur mocarelën. Kështu, ne zgjedhim më të mira këtu se. Patjetër. Atëherë, do të marrësh çika të dorës tjetër, po. Dhe ta vendosësh aty do më ndihmosh një çik? Patjetër. Kam shumë bëj, po që kam qef kur shikoj që punon. Jo, po shumë mirë. Dhe unë ndihem kështu. I vlerësuar. Ti ka një fijatë. Ja, ajo fijatë, ja. Sa ajo pret shumë mirë. Po. Dhe do zgjidhësh domatet më të vogla, se të thash duhet të jetë diametri i domateve. Që mos, ja. I bëzim kështu rota. Rota gjile. Gjile. Ja. Po e gatroj unë me dashje. Ja, shiko kaq, të arsia. Mund t'i vendosësh dhe më të holla, nuk ka problem. Kjo është. Sa top të bëj, të marrë një thikë pak më të vogël se kam përshtypjen unë punoj më kollaj. Ja, kjo. Atë, atë. Kjo është më impresiv kjo. Shumë mirë. Vazhdo. Sa domate do? Të bëj. Apo ti shohim një herë. Shohim një herë. Okej, shumë mirë atë. Ja, jo të gjitha, lëre njërën. Bëj një herë 3. Okej. Shumë të trashë kjo. Më vërtet mi? Ja, pita holloj pak. Pita e holloj rrugës. Mirë, ti e di? Zonja Vjollca, thotë, mirë, thotë. Po, ja të shojmë dhe makarona, tani. Makarona të them që janë... Shumë, janë dorë, po. Ti heqë unë? Po, mund t'i kulosh. Po, t'i kuloj unë njerë, ja. Të duash? Të bëj një punë. Shiko, kam shumë qefë po jam në kuzhinë edhe që punoj në këtë lloj forme, se realisht është një aktivitet më vete dhe sidomos mua që më pëlqen kuzhina, pra e vetëm të ha, Ja. Ja të kemi këto, makaronat. Po ti lapa ti lapto, ti lapto. Mirë, okay. Tani mund të jesh pak, po shumë pak vaj, ë. Okej. Shumë pak. Ah, po vaj. Do më dolën edhe ke fjala jote dhe ke. Ndërkohë që zonja Vjollca vazhdon Të bëj skuqen tani të patullxhanëve. Po, nuk i erësojmë shumë, i lëmë ashtu të verdha. Se bëhet fjalë për sallatë, kjo sallatë mund të kishte edhe në avull, po patullxhanin në avull sikur s'para. Sikur i ngjerit ai elicia, nuk është fort. Nuk e aplikoj shumë. Ke të drejtë. Ke shumë të drejtë. Mund të jetë i pjekur dhe të jetë i shkëlqyer, por kombinohet me hudër, me vaj, me arra, le. E merr ato tulin, e bën si salcë. Ç'të të them? Ja, shumë e mirë. Tani, një të vogël. Në fakt, njerëzit që e duan kuzhinën, s'ka problem se i rregulloj. Okej. Okay. Janë pak të rëmbullakosur, apo gabon. Vendimo, kam filluar të shoh. Ajo justifikon shumë, kam filluar të shoh disa shef kuzhine shumë të hollë dhe më habisi. Po, mund të kesh filluar të shohësh tani kot e fundit, se edhe ato kanë qenë më përpara. Kanë qenë më po, e vërtetë është. Kolprenga për shembull ishte dobësuar.
I ta shkolli më thuaj, që ke bërë? Po. Tani, kjo është recita e dy që paralizojmë për sotë, mos e harroni këtë fakt, sepse do ju ndihmoj shumë. Ja, nuk duhen bërë kështu, ha? Janë shumë kështu? Janë shumë kështu. Ah, okay. Do t'jen më pak të skuqura. Po, janë kështu si të zbutur. Si të zbutur. Sigurisht të skuqur, por pa, tjetër. Jo të errët shumë. Ja, mbaron shpejt kjo punë. E disa e shishme do thonë shti salat me patogjane. Jo, është një kombinim që shkon, shkon shumë. Nuk është gjatë që ti është, shiko, produktet këto janë. E rëndësishme është të kombinohen ashtu si shduhet, të gatuar ashtu si shduhet. Dhe këto janë dhe është mirë që edhe në visat gatimin, është në natyrë që vetë ka krijuar atë çfarë i duhet organizmit tonë. Shumë vërtet. Në stin. Do më thonë, në stinën e verës, do apo s'do ti, do të shkosh në dyqanin e frutave dhe perimeve, dhe do të marrësh ato që t'jep stina. Është një periudhë ndërmjetme, kur kalon në çdo stin, si me thonë, si periudhë tranzicionit dhe mund, me montemia, ja, që kalon nga, për shëmbu, mbaron preshi në pranverë, nuk ka të shie, ashtu si dhe në dimër. Dhe nëse të mbetet me rakë, për shumë, e merë, gatuan dhe nja 2-3 herë, preshin, edhe pse ke hyrë në pranverë. Ose, kur bëjmë atë byrekun në njerë me preshin... Shko, unë jam kundër diçkaje, ama, sepse her pasere flitet shumë për ushqimin, për produktet e tjere tjere, me që kam domaten për para, shkojmë marim domaten në dhjetor, edhe dhe me ua nuk nga doli e mirë ishte e pa bërë, për normale, që nuk doli e mirë, se s'ka kohën. Unë asë njerë nuk e marë. Edhe në kohë, në fëmirim tonë, mbaj mund që në dimër domatët nuk i hanim dhe nuk kishim dhe kishte lezetin e vetë çdo produkt në kohën e duhur se ishin të bëra. Unë për shembull mbaj mend kur shoja të gjyshrit e mi, se që thua ti un jam verior. Edhe veriorje? Po. A kam respekt për veriorin. Ngjit. Unë edhe fëmijët e mi veriori kam. Ngjit jemi. Po. Njëtë prefektur. Po, ashtu. Gjitur, po. Dhe unë shkoja tek gjyshja ime, ndjes pas, dhe ka patur një ar plot me domate, po nga këto domate, ke parasysh domate italiane? Jo italiane, kanë qenë ato gjata. E gjatat. Ato janë shumë të mira për ja, po këto salcat ato janë të mira fare. Unë kisha në ar zonja Fjosa, domethënë prindrit e mi e dinin shumë mirë kur unë zhdukesha nga shtëpia, këtu ku isha. Po. Në ar sigurisht ato ishin bio totalisht. Po normal. Vetëm haja nga ato domatet, të cilat janë të shkëlqyera. Nuk e kam hasur më në tre ka, nuk e di ka, ha? Ka. Sikur si kam parë. Ato ime ka. Shikoj. Vinë turistët dhe thonë, më parë vinin në Shqipëri dhe çfarë do lloj gatimi që të bënim ne me ato pjata të thjeshta, modeste, thoshin ushqimin në Shqipëri dhe vazhdojnë ta thonë, sepse tek tuk ka pak bio këtu kene, ka mbetur edhe pak. Po, ka disa vënde ku akuma nuk është futur kjo djallëzia. Bravo, ose është nuk është futur me sasirat më dha, po. Djallëzia. Dhe prapë për ushqimin shqiptar, të huajt lën kokën. Një nga turizme, do më një nga gjërat që i bëjnë reklamë më tepër, përveç se natyrës e detit e të këta diun, është ushqimi. Është pikërisht për këtë që kam betur them edhe pak pjesë ose ajrja, ku të nuk e dishtë. Jo, ka zonat, për shumë zonat e thella, akoma nuk është futur, nëse këtu në Tiranë me thënë të drejtën e vështirësh, sot për sot të gjesh s'ke besim asë të ka i zotria fshatari cili ka siel, apo zonja nga fshati, nga obori dhe që ka siel produkte, nuk e besim. Tani, unë po bëj qepën, po, shumë jenë. Më ndimun që i kësat më barojnë këto, ha? Të heqën me njëherë. Por, ka zona rurale, për shumë që ti mund të shkosh edhe të konsumosh produkte të cilat realisht janë naturale. Pasta janë hapur në masë dhe këto restorantet periferike, tradicionale, që produktet i bëjnë vetë. Pra janë si punë farë, farmat, fermat. Po, po. Që për mendimin tim janë shumë interesante dhe shumë të mira. Shumë të mira. Dhe për funksionojnë shumë. Ka disa që janë realisht shumë mirë. Ja, ka për që për duar në dhe pak. Do të dreja? Po, po, po. Famë që nuk do të dhe të tavolina është e lartë. Ja, nuk do të nëzim shumë. Ja, shikon. Do më kritikoj se se bërë të shduat. Ja, shumë mirë, ja. Vazhdo për këto tjera. Ja, shumë mirë, okej, edhe këto u bënë. Zë vjullë sa ti me origin nga je? Përmetare. Përmetare, unë nuk e dija këta. Po. Po përmetare. Fëmiti kam kuksja.
50% kukës 50%, 50%. Kombinim veri jug. Po. Jam edhe unë kështu prandaj po. Atëre pra, edhe ishte ajo në kotën verit, dhente dhe dit, shkoshin nga veri unë ju, a ka qënë periuda, kur unë rashë në dashurin dhe kukësit. Kështu të thotë edhe nusja ime ka përshqipjen, të unë e kam nga Elseka, edhe jam tropojan, imagino që a kombinimi, kështu, pol më pol. Okej. Nuk e dija që ishe nga përmeti përmetare, do thënë të drejtën jo për ta bërë qefin ty, dhe as përmetare, veç jam duke na ndjekur, por përmetare han buk veç. Dhe unë e them me krenari, dhe pse s'kam jetuar asnjë ditë në përmet, atë po diskutonim sot edhe këtu që edhe pse ti familjen e ke në Elbasan, në çdo qytet, Tiranë, kudo që ti jesh, brenda mureve të shtëpisë tënde është ajo kulturë, është ajo edukat, është ajo traditë, çfarë festohet, si gatuhet, si jetohet nëpërmet atë kanë transmetuar dhe prindrit e mi. Shumë vërtet. Pastaj nënën e kam del vinjote, andaj nga e kishte nënën vetë ishta. Imagjino çka kombinimi, do të thotë. Ja, ja, shumë mirë. Po, Përmeti është një qytet i bukur, është, nuk e di, janë njerëz të mirë, janë njerëz të bukur, janë njerëz shumë vivaç, pra të gjallë, punëtor pafund. Tani. Ha. Hedhim makaronat. Tani hedhim makaronat, Hedhim pak makaronat. Pak, ëh? Okej, atë. Të pjatën. Pak. Që unë të bëj salatën. Kur thua pak. Dhe? Që do të thua kur thua pak. Ja. Të helë pas mides time si qëtë populli. Shumë e kemi këtë djathin, por do të vendosim kështu. Kështu. Jo më do të apres djathin. E mirë, shka që? Ja. Ta kësha dyti kësha... Unë nuk kursej, se ndoshta ndonjëherë i krijohet për Shqipja si kur kursej. Por, në aprishe shumë punë që nuk i gjeta këto patëllxhanët. Kam nevoj për ndimën të ndërë urgjente. Më thuaj, jo dhe makaronat. Më thuaj, edhe pak edhe pak. Edhe pak. Më njerë. Tani unë bëhëm si flutur në kuzhinë. Se vjen momenti që do hash. Po pra po. E di të kam bërë. Tani me zi presu. Shumë bukur. Mjaftojnë ka që kam përstërën. E hapim. Tani? Po. Më thuaj që kine vojtë. Ja, këtu, mendoj që ka përfunduar. Do të marim një sop kofshë. Pa, një kofshë? Muqë. Pa, ta në tërën me të lugën e... Jo, më janë, dhe me të lugën. Ja. Po kam halë të më shkërmoj që të mishi, së është... është zirë, aqë shumë. Një kofshë, një boshtë. Ja, një, sa për të reguar. E pra, tani merë salcën nga poshtë. Pa, pritë ku e kam garushtën. Marë garushtën të mamë. Pra. Garushtë, nga poshtë, e? Nga poshtë, nga poshtë, që të ketë sa më shumë salës këshu të prashë. Bravo, ja kështu. Edhe, e hedhem këtu. Ua, sa e mishë më kjo. Them që do jetë e mirë. Dhe të shkëllqyër. Mund të hedhem dhe pak, e? Ja. Po, po. Që të gjishën makaronit. Sa më pak të hedhësht e pjata e ekspozimit, aqë më mirë është për mua. Se ngellën kjo pjesa tjetër. Ja, dhe këtë do të dhe. Për të tjap edhe një... Për shëmbull, unë këtu kam vendosur 6 kofsha. Për të rriturit nga 2, dhe për fëmijët nga 1. Dhe ju bëftë mirë. Dhe është e shkëllqyër. Pa fiksobën? Ani kjo makaroni që më kam betur këtu më mbeti fiksim. Iqe? Nuk duhet. Iqe? Ta heqë unë, prita t'ja gjithë në vëndin. E di që ja gjithë në vëndin, për ja gjithë dhe unë këtu. Ja gjithë në vëndin. Aha. Shisa e bukur është në ekran. Për ja tapshim edhe i qik pjatën. Po, me kulli. Ja, them që është mira. Po, shumë mirë. Tani. Majdanozin? Majdanozin... Si me ndonë, jo. Se kam për këtu. Oke, një, në regu. Dhe kalojnë këtej, pra. Shumë mirë. Dhe, ja të ke kemi është... Majdanozin e kam për këtu në qëndër. Oke, ja të ke. Tani, meri këto domatet, këto... Domatet, po. Këto përgjusëm i priti qik. Ti presë gjusëm për në mes, që gjitha? Po, në mes, shpejt. Pa. Se, s'na del koha. Ja. Kam 9 minuta kohë, kështu që kemi sa të duash. Pa, më thuajnë që këmë. Pa, ja, tani ma thanë edhe mua në kufje. 9 minuta, do bëjmë recetat, do bëjmë mua bet. I presë vetë, se ke kohë. Shiko, ripërsërisim edhe njëherë atë çfarë, sepse receta e parë kam mbaruar, dhe unë dua ta sjell edhe njëherë në vëmendje recetën e parë, ndërkohë që zonja Vjollca vazhdon me recetën e dytë. Kështu që regjia do të na ndihmojë edhe me grafikën e recetës së parë, pra që është pula, pra makaronat me pule etj. Me salcën e mrekullueshme,
me domatet, kombinimi i purës së domates freskët me domatet e thata. Se ky kombinim është shumë i mirë midis të dyja palëve. Kështu që kjo është receta e parë që sa e bukur që janë. Dhe ja tek është në grafika, pra bëm një pul me salcë domate. Do na duhen 600 gram kofsha pule, 4 qepë të vogla, 5 selpin hudhër, 100 gram miell, një spec pikant, 80 ml verë e bardhë për të shuar, pra kur skuqen qepët bashkë me mishin e pulës, e pra hidhni edhe këtë verën dhe sigurisht i shton shumë shijen, 80 gram domate të thata, 300 gram domate, të cilat janë të copëzuara, pra purele ta quajmë kështu. Ndërkohë, na duhen 5 gjethe borzilok, na duhen 2 lugë gjalp, 2 lugë vajulliri dhe kripë e piper i zi. Gjithë këto përbërës duhen për të realizuar recetën e parë që zonja Vjoca bëri. Ndërkohë, ta kam prerë të trashëm duke të atë? Shumë. Mraft pika. E di, po, i kam gishtë asë i salqiqa unë i shkreti, nuk e kap do të këshu të mamë. Nuk ka problem, do mundohemi me këtë, që shi ke prerë ti. Në. Tani, zërë e se ke bërti këtë salatë, vëstaj. Nuk ka problem fare. Ndërsa kjo që po shikoni në ekran, është receta e dytë, pra, është salata me patëllxhane të zi. Shiko, është një mënyrë shumë e mirë për të përdorur patëllxhane të zi. Unë kështu i quaj patëllxhane, për patëllxhane të zi, nuk e di pse më dika kështu. Është një salatë dërore. Sepse në veri, ja ta të sfigoj unë. E vërtet është, në tuaj, atuaj. I thonë dhe domateve patëllxhane. Po, e vërtet është. Kështu që i dalojnë patëllxhane të zi nga patëllxhane të... Nga të patëllxhane të kuq. Shiko, thosht të gjyshja ime në shkretë Rahmet Past, i themin e nga në tona, ose Rahmet Lie, cila ka qenë shumë punëtore, jashtë zakonshme, i ka rritur e vetë me fëmijët, shumë fëmi, dhe të regon të përpunën e domateve, kur erën domatet të fillim, që nuk i të njifnin, dhe kur skuqeshin, thoshte, kur bëshin të kuqe, pra që piqeshin, ne i quanim, si kur ishin prishur, si kur ishin kalbur, të betohem. Po, sigurisht flasim për shumë pak kohë, se pasaj, po informacionin atë kohë ka qenë shumë javash për të arritur, nuk arrije do të shpejt, etjere, etjere, dhe i queshin si kur kishin kaluar afatin e pjekjes dhe si kur ishin prishur, pra nuk e dinin që përdoreshin domatet në këtë lloj forme. Tani flasim shumë vite më përpara, një shekull më pasë. Se sa vjeç vdi gjyshja jote? Goxha. Goxha. Ka bërë, e shkreta ka patur një jetë të vështirë, si çdo gjyshe tjetër me thënë të drejtën. Jemi ratë jetë gjatë, ne? Zoja Vjoca, prandaj. Po, ajri pastër, ka pas mundësi të bëhet edhe më e bukur kjo salata, po. Mendoj që mirë, tani, do t'i hedhim salatës, pak hudhra. Po, këto të ti... Hudhrat janë atje poshtë. Po, ti marron direkt. Madje, madje, edhe ti pastroj unë. Sepse do shlyej gabimin në vogull që bëra, që ti preva domatet pak të trasha. Dhe të t'i bëj unë. Nuk e di pse më morën mend. E ke ka hudhra? Ndoshta, nuk e di. Gjithsesi. Okej, ripërsërisim edhe një herë këtë sallatën, të cilën zonja Vjolca e ka realizuar shumë bukur. Dhe pa diskutim... Vetëm një thelpi, do më. Vetëm një thelpi, apo jo. Ta qëroj? Do të t'agri? Po. Okej, do të t'agri edhe. Apo ta shtypim? Jo, më mi pepë, për e grim. Jo, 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 vetëm t'agrim. T'agri unë? E gri dhe unë, nuk ka problem. Okej. Jo me këtë thikë së punoj dhe. Okej, më falë. Më cilën të duashti? Ja, mi afton të kryojmë një bazë këtu, nga hudhra dhe... Direkt e... Edhe një prerik që në mes. Edhe një prerik kështu dhe... Pak... E ta një gritë shumë i mëtë këtu. Ja. Vajnë e ullirit. Po, ja të kekemi. Edhe një qikuthu. Pa. Edhe më ndimon një qik. Pa tjetër. Tani. Ua, Alban, beshë rëdzova, ha? Ja, po zë të lija unë, s'ka shance. Të beto, shëqyr që i këshu i nante në mëndanë. Të beto e më morën nante, ha? Nuk ka shance. Që ndodhi? Prita, ta pastroj këtë. Shiko, zonja Vjolca, kam përshtypjen që edhe televizioni i ri, studio e re, sa të mësosh, sa të ambientosh, ha? Jo, ju jeni aqë të mirë, sa që unë e deklaroj këtë dhe e fërën shumë. Falem dirit shumë, edhe ne jemi shumë të lumë të që të kemi. Kash? Edhe, avash, avash. Ti në më tërëm me këtë kopras dhe këmë tonë. Si ku jam ka gjërë kastra. E pra. Po ku ti u titua po si një shumë? 2 kokra krip. Po. 1, 2. Ha, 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 ha.
Ti jetë pak më shumë. E tira e rionë. E vetëm ajo mua më vjen këshu. Dhe një lugë. Po. Dhe thjesht. Shumë thjesht. Ja, shisi u bë kjo salca. Me pirun. Nuk e rraha me rase tjetër. Dhe i shtohet. Shiko tani, me hudhër patëllxhanët e kanë lezetin e vetë. Kështu që realisht kombinimi që ke bërë është shumë, shumë, shumë i shëndetshëm dhe i mirë. Është edhe i shëndetshëm. Po, pa tjetër, hudhra duhet të vendosur, se si që thamë dhe dje, është antibiotik që dhe në verë, ju mos mendoni se s'ka viroza, ka viroza më shumë sentimën. Ma, mos ma thuaj mua që kretit, që jam këshu. Ja, shkërqyshëm. Dhe ja të kekemi, për t'ja afroj pak unë bashkë këto? Të dyja recetat? Po mbi të fikët, e di pse më merr mend, që të provoj çik mozzarella. Po ha pra. Me zor po duroni, mund me zonja Vjollta, apo nuk duruam dot. Ja, shikoje sa e bukur ka dalë. Realisht shi sa e bukur ka dalë, një kombinim i shkëlqyer ngjyrash dhe shijeje dhe shëndeti, sepse ka produkte të cilat janë fantastike dhe janë të kohës. Patëllxhani, mozzarella sigurisht që duhet përdorur, sidomos të këtë kohë njerëz është shumë e freskët. Mund të jetë djathë i bardhë. Po po, dhije, se ti ke qef djathën e dhisë. Djathë dhije. Pa vaj lezet ka. Dhe pas patë çik gjizë dhe ja hedh pastaj. Gjizë këtu, gjizë këtu, gjizë këtu, gjizë këtu. Madje rref gjizën me çikri. Mhm. Ose i lyen këtu si brusketa çik. Ose nga një lu kafe. Shumë variante. Anvisat bëjnë mrekullira nënat tuaja. Ja. Nënën ti ndoshta mund ta kesh më të rrezë un, po Brezi jo, kemi bërë mrekullira, se kemi mbijetuar dhe ajo periudhë që ne nga ka mësuar, nga ka bërë, ka litur, nga ka bërë të shumë të forta. Që mos të rrosim jasë njerë për bërë gjithë shkaje. Shumë e vërtet, tani vajzat e reja që janë duke në ndjekum këtë moment dhe mos të vi fare keq nga kishë të themun, po është e vërtet që s'ka shance të gatuani e të mikprisni njerëzit në shtëpit të e, si që bënin mamat tona dhe gjyshet tona. Është e vërtet. Sepse realisht ka qenë shumë më e vështirë asë kohë, produkte ka patur shumë më pak. A ti ishte edhe me racion? Përveç asaj, pasaj ishte me qume, me tollona. Po, gjalpi me racion, mishi me racion, deri edhe frutat i merrnim 2 kg për vitin e ri. Po, edhe djathi ka qenë me racion, gjithçka ka qenë. Gjalpi, vezët, të gjitha. Të gjitha, kënaqshme. Dhe me kaq pak, pra, edhe me tollona, me racion, dhe me kaq pak gjëra, ato dinin që të gatuanin dhe të krijonin receta fantastike, e të ushqenin fëmijët, që ishin shumë përgjithsisht, dhe miqt, të cilët ishin më shumë se sa fëmijët. Shumë mirë. Të lumshin duar. Zonja Vjollca, faleminderit shumë. Ka qenë një kënaqësi shumë e madhe se mbyllim kështu javën e parë që ti je në program. Pa. Dhe të mirpresim pafundësisht dhe me dashuri shumë të madhe të hënën për të bërë recetat e tjera, po kaq të mira, po kaq të shëndetshme. Dhe të thjeshta. Ky është qëllimi i programit. Kalek shumë restorant. E di. Shumë e drejtë. I ka dhënë pikën. Shkojmë tani në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak në Rrezet Dielli. Bashkë mirupafshim.